Ja të kemi sërish të dashur miq në vizionin e pasdites, si çdo ditë takimi ynë i përditshëm. Sot do të kemi shumë të ftuar interesant, po ndërkohë dua të falenderoj edhe Kosovë për mbështetjen e tij që na bën jetën më të sigurt dhe më të shëndetshëm. Ne do ndjekim materialin përmbledhës, shihemi pas pak. Elona Nalbani, ish balerina vjen për herë të parë në një studio televizive për të na prezantuar djalin e saj, Martin. Marrëdhënia e tyre miqësore përtej raportit si nën e tij. Bamirësia. Të bësh bamirësi në ditët e sotme. Një gest human apo trend? Çfarë na shtyn të bëjmë bamirësi? Mirë, do të nisim emisionin sot me një të ftuar, të cilën e kemi parë shumë herë si soliste në Teatrin e Operës dhe Baletit, por sot ajo ka zgjedhur të vijë me djalin e saj, i cili ka për të parë në një studio televizive. Më mua është Elona Nalbani bashkë me djalin e saj Martin. Mirë se erdhët të dy. Jam shumë e lumtur, Marti, je i emocionuar, më duket, e ke për të parë. Jo shumë. Jo shumë? Jam shumë. Kjo gjë e mirë. Elona, mirë se erdhe. Mirë se gjetëm e dashur. Faleminderit që je këtu me mua dhe faleminderit që sot edhe djalin për ta prezantuar për të parë me publikun. Nuk e di nëse ke pasur një dalje tjetër me djalin apo. Jo, kjo është e para. Okej, ashtu si thash. Do të folur, por jo për të qenë prezant në studio, kështu që Marti e ka për herë të parë. Edhe është një kujtim i bukur, shpresojmë. Mirë, para se të fillojmë me intervistën, ne kemi përgatitur diçka për ju. Më mirë ta themi, është një letër që ti ke shkruar para disa vitesh për mamin tënd. Dhe unë të ftoj ta rilexojmë edhe një herë. Kështu që ju ftoj bashkë me mua ta lexojmë. Do të flas për një thesar që nuk mund të blihet as të shitet. Për një thesar më të shtrenjtë se vetë jeta ime dhe gjithë bota me çdo gjë që mban mbi të. Një thesar që e meriton vërtet fjalën i veçantë. Një thesar që merr frymë dhe kjo frymarrje që bën i jep kuptim jo vetëm jetës time, por edhe njerëzve që shoh në rrugë, zogjve që fluturojnë të lirë, fjalës, i jep kuptim zukatjes së insekteve, mbulimin që bëjnë milingonat e dhejot kur afron vjeshta, melodite muzikës. Ky thesar janë vetë sytë dhe veshët e mi, dhe pa të nuk do të arrija të shija, apo të dëgjoja asgjë në botë. Asnjëherë nuk do të harroj, shpirti im, me ty do të rroj. Gëzuar ditëlindjen, nëna ime. Kush u emocionua më shumë tani, Marti, që kanë kaluar 3 vite, më duket. Jo, kanë kaluar më shumë 3 vite. Ajo është mos gabuam që në klas 4. Oh. Në fakt ti ke shumë drejt sepse në tre dedikime që më ka bërë Marti, në fakt njërin kisha me vit. Edhe unë kem bëjmë, e dija që ishin diçka vite më përpara, se dhe shkrimin e daloja që ishte shumë... Se për këtë dhe unë me zi për e kujtoja si kujtoja për e kam bërë se për e lidhja të më të nëzë kura sa koka, që me ndoj se është ose në klasë 3 ose në klasë 4. Qfarë, si kujton atë moment, pëse i shkruajte një letër mamit? Pa tjetë ishte për ditë lindjen, por... Të treja ka shkruajte në ditë lindje të mija. Vërtetën, më përpara gjithmonë kërkonte që të shkruaj diçka. Kishte marrë vesh, kishin thënë zyshat që shkruan shumë bukur djali juaj dhe më kërkoi që për ditë lindje tha pse s'më bën diçka të tillë veçantë. Ka qenë një kërkesë. Ishte si kërkesë fillim. Hera parë si kërkesë, pas herë dy herë të tjera, tre herë të tjera, se mbaj mend sa herë mund të kemi dikuar. Kanë qenë thjesht me dëshirën time. Ka qenë si surprizë më shumë. Ty të pëlqen të shkruash, Marti, apo jo? Gjithmonë ka pëlqyer. Shkruan poezi, letërsi, do të thënë në sensin je në letërsinë në për dhe poezit, eset. Dhe prozat më pak. Po me tekste si e? Kjo është një sekret që kam bërë gjithmonë. Tashmë nuk është më një sekret, se ne kemi zbuluar që ti ke shkruar disa tekste. E kam marrë vesh, e mori vesh maja ime. Dhe po, është vërtet, unë shkruaj edhe disa tekste, më pëlqen shumë. Po një shfrymëzoj se jam shumë i tërhequr nga muzika. Kam shumë pasion. Që më përpara biles kjo puna e DJ-it e kam pas shumë pasion. Po që familja nuk e kishte fare jo prioritet, unë kisha më shumë si hobi, po si hobi nuk e qishin dot tek unë. Që më bajtë një largë. Mami, pse qesh? Pëse se Marti vazhdojnë edhe jo më largë se sot, ma tha sërish me këtë pjesën, se ti e ke fajnë ta që nuk më registrove në një kurs muzike ku unë të ushtroja këtë pjesën e DJ-t.
Po në fakt, është e vërtet që Marti ka, ka hobet vetat, ka gjëra që është shumë e vërtet i mbanë me vetën e ti dhe unë i marrë vesh jo nga Marti direkt, i ka marrë vesh në përmjet mbesës time, duke qënë se dhe janë afërsisht të njëjtë moshë dhe bëhen shumë njëri tjetrin. Edhe, them drejton, nuk e di pse Martin e kam parë gjithmonë si pjesë që artin të shohë si një pjesë që jep kulturën, jep një formim ndryshe, por asnjëherë brenda thellësisht edhe të impenjuar. Ketë edhe një profesion. Jo, absolutisht. Kështu që mbaj mend edhe në pjesëmarrjen e tij të parë para 2 vjetësh Mart, ishte në Art Fest. Ka qenë në vit 2 gjimnaz. Edhe të bëj fjalë që do merrin pjesë në shkollë, edhe kishin ngarkuar Martin për të bërë koreografinë, organizimin, jo? Jo, kishin ngarkuar mua, kishin punë në grup. Ishte punë në grup, po. Pra tregon një dha idetë vetë, një pjesë desh, tashun, po, është vërtet, po. Shoqet tjera. Po tregon që ti je një ardhshës, sido qoftë, dhe me, tani e ngarti, nuk mund të largohesh, është shumë. Po mendoja se nuk kisha gjithë fare me artin. Po ja që paske. Po zbuloja ka një kohë se kisha dhe vizatimin gjithashtu të pëlqen. Paske një talent, ndërkohë që ti studion për tjetër gjë, ti studion për informatikë, ekonomik, ndërkohë ke zgjedh asnjë gjë që ka lidhje me artin, thjesht është një hobi. Është një hobi. Po tregon atë që ka dëshirë mami që mos jetë profesion. Elona, dua të ndalem pak tek ti. Më kujto pak momentin që ti patjetër zbulove që do prisej një fëmijë edhe çfarë moshe ke pasur? Ke qenë shumë e re, kjo dihet, edhe ke treguar vetë. Ndoshta për kohën ku jetojmë sot nuk quhet më e re, sepse e shikoj që shumë të reja tani e kanë gati-gati si prioritet për të qenë mama të reja, se ndoshta kjo është edhe një mundësi e mirë për të ardhur në formë mirë fizike, për të mos humbur edhe koherencën me punët, aktivitetet që kanë. Në kohën time, them drejtën, ndoshta është edhe periudha që mua sa po më kishte vdekur, nuk isha rehabilituar sa ç'duhej, edhe po merresha atëherë në atë kohë prezantoja në Telebingo, kërceja dhe në teatr gjithashtu isha shumë mirë. Do të thonë, unë isha në rrugtimin tim më të mirë, televizive dhe atë të operës. Edhe tani të ngjelesh ta xha në një moment till, sigurisht që nuk është e bukur. Çfarë mendove? Ishte puna e profesionit, moshës, si të duket momenti? Mendova që të dyja bashkë mendova. Në atë kohë ti jam realiste, mendova të dyja. Edhe mosha sigurisht nuk isha gati, nuk kisha menduar absolutisht isha mama. Unë kam qenë 23 për 24 kur kam ngelur shtetxhan dhe them drejtën më rasi bomb. Unë e di shumë mirë që në familjen time dhe Mart kur e kanë treguar, domethënë isha si Delia e zezë që nuk e kam pritur mirë lajmin kur unë ngela shtetxhan. Po ishte në ndryshme normalisht. Sigurisht për mua ishte shumë e vështirë 9 muaj në një moment kur unë tek ajo foto, për shumë unë kam qenë 3 muaj e gjysmë shtatzan në Miss Albania, edhe kam kërcyer pikërisht deri në atë periudhë. Edhe imagjinoj tani që ti nuk do kërcesh më, nuk do lëvizësh më, për ty ishte një gjë e jashtëzakonshme, e papranueshme. Sigurisht edhe periudha mbas lindjes, ku ti duhet përkushtohesh, për mua ishte e vështirë ta pranoja që isha bërë prind edhe ky ishte fëmia im, duhet kisha një marrëdhënie tjetër. Ishin shumë gjëra që nuk ishte thjesht ta kuptoja. Mu deshën muaj që të kuptoja që Marti ishte tashmë fëmia im dhe unë duhet kisha një marrëdhënie me të. Ka qenë e vështirë, ndoshta deri nga mosha 3 vjeç, Marti ka pasur një marrëdhënie shumë të mirë me babain e vet në atë moshë më vonë. Deri në atë moshë. Deri në atë moshë. Pastaj çfarë ndodhi? Pastaj unë jam lidhur jashtëzakonisht me Martin, mendova që kam humbur shumë 3 vite sepse kam pasur një periudhë rifillova sërish me televizionin, me spektaklet. Kjo periudhë si ka qenë të rikthesh, patjetër edhe trupi në formë, të rikthesh çdo gjë në fillimi. Unë nuk kisha probleme me shëndetin, çuditërisht unë kam pasur një shtatzani model mbaj mend sepse unë s'kam marr as 9 kg e gjysmë gjatë gjithë shtatzanis. Edhe kështu që erdha shumë shpejt në formë fizike, le të themi, por teknikisht kisha vështirësi pafund. Pafund sigurisht çdo balerin kur shkëputet nga një aktivitet fizik është e tmerrshme. Rikthimi është më ke humbur fleksibilitetin, kardio, në formën teknike, janë gjëra që sigurisht ka një kostet e këty. Një moment mendova thash ka marrë fund çdo gjë, isha shumë pesimiste. Për këtë pjesë duhet jem shumë mirënjohëse profesorit të ndjer Agron Alis, koreografit. Ka qenë shumë këngulës që unë të rifilloja sërish më në dy periudha shumë të rëndësishme të jetës time. Kjo e mbas lindjes edhe përpara lindjes, edhe kur më vdiqe me mua që unë kam realizuar recitalin tim të parë dhe të fundit në fakt, edhe që ishte
ishte një ndihmë e jashtëzakonshme sepse përveçse më solli në formë të mirë fizike, por edhe më solli edhe në ritmin e mirë të jetës time. Edhe gjëra që unë nuk do kisha më mundësi t'i ribëja. Ai sa mbaj mend kur më thau është po ç'bën kështu moj vajza, ke 3 vjet që nuk vjen në punë. Se s'po merr veten. Ndërkohë, në fakt nuk ishin 3 vjet, Evi, në fakt ishin diku afërsisht 2 vjet, afërsisht. Pa ti dukeshe shumë sepse duke qenë se isha shumë aktive dhe një shkëputje e tij. Ndio mungesën. Ju dukuni tash ona vashë profesori tash 3 vjet, po më duken sikur do kisha bërë 3 fëmijë tash. Nëse. Tu do ndalesh në fakt. Ti nuk bëre më fëmijë, Marti është fëmijë vetëm dhe nuk e di nëse ka qenë pikërisht një arsye kjo e karrierës së ti vendose puna e formës fizike, puna e angazhimit tënd kaq intensiv, apo do e thjesht gjithë dashurinë se jam edhe unë fëmijë vetëm edhe di shumë mirë që ndodh kjo gjë. Por nuk e di arsyen tënde në rastin e një balerine. Ose mirë. Tani le themi që mbasi Marti erdhi në jetë, në fakt unë nuk e mendova më se ishte problem për karrierën. Jo, nuk kishte të bënte fare me këtë pjesë. Madje unë atë kohë mund të kem thyer tabute shumë kolegeve të mia, sepse presupozohej që asnjë kolege ime në atë kohë nuk mendonte të bënte fëmijë, por kishte karrierën prioritet. Në një kohë që unë mendoj kur ti fillon e ndjen që fëmia rritet, nuk ka më vartësi 100% nga ty që do të thotë shkon në kopës, han vet, flë, ka orare, ka regjim. Ti fillon mund të dalësh, ai mund të rritet pa ty, bën pushime me të, ai nuk është një pjesë ku ngarkon. Marti ka qenë një fëmijë shumë i mbar, në fakt për mua, them drejtën. Unë nuk kam këto fëmijë të llastuar? Nuk është fare e llastuar. Jo, Marti është fëmijë që unë nuk di të ketë qarë ndonjëherë, edhe nuk di që të më ketë bezdisur në atë pikë që them, unë nuk rria dot pa Martin. Por, mendoj që kur mësova me këtë facilitet, kjo penalizoj pas taj ardhjën një fëmijë dytë. Unë psikologikisht nuk isha më gati për t'u rikthyer pjesës e latantit, një mamaje. Nuk e mendoj, po shoh çfarë shikime me njëri tjetrin që mundojmë ti kuptoj sepse Marti çfarë ndodh? Ti unë të pyeta edhe ty, në momentin që pyetave mamin nëse je i llastuar, i përgdhelur, je nga ato fëmijët që i vogël ke dashur çdo gjë, të shofruar çdo gjë. Vet, kush do të thotë jo. Si jam shumë fëmijë. Po që nuk e di, jam lutur, nuk e di sa vite rresht, bile si jo më lart se disa muaj thash për të fundit që juve t'ju ngeli pishman që së mbët një motër të një vla. Ju ngeli pishman një gjithë jetë një një shumës. Motër, as vlajë? Jo, motër ose vla. Dhe një vla që ishte ose mosha ime, ose pak më i vogël. Të kupto. Isha vla i madhë. Tani, moshën të ndë të ishte binjak, në shishtë absolutisht japë mund të ishte pas tere, pa tjetë. Po pse, nuk e di, unë e di tani që deri 3 vjeç tha ishe i lidhur me babin, sot i me mamin. Do të tregoj vetëm një episod, shumë interesant. Ka qenë 3 vjeç edhe duke qenë nata e para vitit të ri një gjë dhe shikojmë që del jashtë dhe hyn brenda. Dhe shumë mama, po ku ishe më biri kështu? Tha, dola jashtë dhe luta Zotit për një vla. Dhe në fakt Marti kishte kaq fiksuar këtë idenë që donte një vla, sa që dhe një natë tjetër kur unë e puthe dhe ky do flinte, tha, po kur do ma bësh një vla? Mi po, në atë moment, në fakt, nuk është se kisha prerë këtë pjesën që s'do kisha një fëmijë dytë, dhe i thash, o Marti tani, se thash, kemi dhe një problem tjetër tani. Ne nuk mund t'a përcaktojmë do të kemi pa tjetër një vla, i thash, këto janë punë të Zotit, i di Zotit, që mund t'jetë vla, po mund t'jetë dhe motër, i thash, të nuk e dim na. Ky ka shumë e dëshiron të këtë pjesën, sa thaj, po mirë, ta s'ka gjë, le t'je qati. Dalë, që dalë. Po mirë, do të thot që ka dashur një motër ose një vla, sepse si duket për të folur, po nuk e di, mamin e shë vetëm si mami apo si shoqe, që fa mardhënje keni sot? Sot, jo vetëm sot, po dhe më për para kemi pasit mund si shok dhe shoqe, përveç pjesës shkollës, kur përvec fjallë aty. Qëfar ndodhë aty? Aty ndryshohet gjë gjë. Nuk e di sa shofë, ose si mami, ose si lugati. E ti ndaj sekretet me mamin tënë? Problemet që ke, ose shqetësimet? Ndaj, një pjesë më të madhe po. Një pjesë tjetër, pas taj mbjallet me shoqërinë, si jo në gjdo pjesë të futve dhe familja. Tjetër? Po e ke marrë në shumë të ngushtë. Një pjesë e mami këtu. Po mami duket shumë moderne, besoj që... Po, po, gjo, sa do moderne duket prindi, pra prindi me... Ka drejt, këtu ka shumë të drejt, se... Nuk përfitën dhe ajqë njësa që duhet gjithmonë. Që që prendaj, po pismet ma të rasëve, gjo gjitha them. Po me babin, ndërkohë si i ke mardhënjet? Me babin, mami tha, mama ja tha vetë që më përpara, dhe në 3 vjetë që shëllur me babin, pas e lidhe pak me mamin, është në vërtet kjo. Po tani për momentin, t'jem realisja më e shumë i lidhur me babin. Se
Ishte jo, ma bet burra është kërti. Së mund t'i ndash gjitha me mamin, pa tjetër. Dhe me babin, pjesë më të madhe. Ti mendojnë që mami, mua betët që bën me babin, nuk i di? Nuk i di unë, që se babi flet me mua, dhe shko ke mami pas ta i të regonë. Tani ne kemi zbuluar një sekret, po nuk e di a është momenti ta themi, që babi ja ka thënë mami që palestrën ta paguan ai. Po, ta di unë se mami ka qenë gjithmonë kundra palestrës për mua. Pse? Po, shpjegoja vetë se... Qa ka palestra që nuk do? Ja, unë nuk është se jam kundra palestrës, në fakt, ne të dy kemi qënë prindër që kemi subvencionuar këtë pjesën për faktin që Marti, sa po filloj të kishtë një mosh, le themi, mbas klasës 5, të mërej me aktivitet fizik. Unë nuk doja kur, ne nuk donim kur që Marti t'ishtë një fëmi pasiv, i varur të kompjuteri, televizori, gjë që ndodhë, rëndom dhe shumë vështirë të shmangësh. Kështu që donim që Marti gjithmonë kishtë aktivitet, dhe Marti është marrë me basketbol për një periud gëgjat-gjat. Po, dhe një kjo është nga pasionet e mija tjera. Dhe ka pasionet e pendet. Aktiviteti fizik, sportiv pas në basketbol. Po, edhe basketbolin e ka. Marti vazhdojnë luan shpesht edhe tani me shokët nga liqeni, po në atë ko ka qënë i regjistruar, le themi, në kurs. Ne vetën tuam të fusim edhe në tenis, ku ishin kurset të mundshme, neve po i të të buta. Tani sigurisht që basketbolin hynte tek preferencat e Martit, dhe menduam që gjithë kohës Martit kishtë aktivitet fizik. Edhe më pëlqente edhe kjo pjesa e palesës, por Martit ka bërë kickbox për një kod gjatë. Menduam që bashkë me tim shoqë dhe ishte shumë mirë që Marit kishe një pregatitit mirë fizike, mbi gjitha edhe për që një zoti për vetën e vetë, për t'i dalë vetës zotë në shoqëri. Ne e dim që jeta të përplasë dhe në moment edhe gjyra që ti nuk i do. Të paktën mos t'ishte nga ato quna që e mëran shpullë. T'ja the mamit. Jo, po duket. Jo, nuk i bjek. Kështu që neve e kemi mënduar dhe këtë pjesë. Vi dhe kjo ka qënë që donim aktivitetin fizik. Po Marti ka të pruan qik, më shumë se shduhet. Mirë, tash më duket që është mirë edhe palestrën e bënë sak, nuk e disa herë e ushtronë në javë. Atë e një javë ushtrojse. Po shumë e ushtroke. Ne ha me literatur, ushtrojme me literatur. Gjitha i bërë. Elona, ti ke dashur, do t'a bëj pyetjen që besoj shumë herë ta kanë bërë, ke dashur që Marti të merret me baletin dhe me artin në përgjithësi, përveç se të merret si hobi, por ti ta fusosh një kurs baleti, muzike. E para e vinjerë, unë kam dashur që të kemi djalë. Unë s'kam dashur, për asë një moment nuk kam dyshuar që të dua një vajzë. Dhe kam përshtypjen që baletin ndoshta në pjesën më të mëdha të rasteve ndodhë që vajzat kanë dëshirë mama t'i bëjnë balerina. Rallë që lonë me djemë. Unë jam një mama e devoqë me djemë, shë djalë. Dua djemë në përgjithësi dhe pëlqen shumë ardhënja e më mas me djallë. Ndërsa pjesën me baletin, jo, nuk kam dashur asë njerë, nuk e kam menduar kur. Ajo që kam bërë në një dërë një farë moshë, është që Martin po, e kam dashur spektator që faqe vetë mje, përsa ka unë kam qënë... Të kanë ndjekur, Martin, e ke parë mamin në spektakle, dhe që kanë ndjesi e ke kur është? Tani, sëllë e së ditë, unë jam i penduar pak, sepse kur që i vogël, unë nuk e kam pasur që e fare baletin klasik, si dhe mos, dhe pisë më të madhe të rasë, kur isha në shfaq të madhe, i detyruar, një më dëshirë. Dhe mësit e gjubje. Nuk e kisha fare, po fare që e me detyrim shkoja, të themë dhe vërtetën, kur që ta njësut e së ditë, të themë, ta kështë e një mundësin, ta shikoja dhe njëherë, kështë sa kujtimet më masë, kur ishë në balet, ta një vetëm që mund të shofë në video ndë njëherë. Pa nuk i kujton shumë mirë se ke qenë shumë një vogël. Se Elona, sa vite, sa ko bëj që je... Një vitë kështë unë jam shkuputur, po Marti për herë të fundit që ka ardhur, ka parë shfaqjen time, mos ka bëj, ka qenë baleti Zorba. Nuk e mbajmë më në ti, po të më vërtetën dhe vetë mami më ka ushqyra të idejnë që balerin nuk e që do, nuk e... A shpifi, këtëm. A ba, mi mami e din vështirësi nga afer. Unë nuk e kam pasi e për vete, po e pyta mbajmë më njëherë, kam që një vogë shumë, e pyta, po në qofë së më do përshë balerin? I, dha, lërë qofë, që duhet pyta jo, dha, i balerin. E ndyrë gjitha sekret. Jo, e kuptoj shumë mirë, baletin, që shokë në asaj thoja. Kishtë e frikë se mos bëhesh baletin. Ndoshta unë kam bërë një pjesë mirë dhe një pjesë gabim të ngjarjes, me thënë, sepse më pëlqente që Marti fiton të kulturë artistike, të vinte për të marrë, për të njohur dhe muzikën klasike, gjë që të rinjtë nuk është se e kanë, normalisht, këtë lloj pasioni, dhe të paktën përsa ka unë mundja
ta merja dhe ta detyroja të vinte të shikonte, të jepja këtë kulturën e artit klasik, të shikonte baletin. Mendoja që edhe po të shikonte pak gjëra që nuk e shikon në përditshmërinë, do ishte një djalë paksa më modern dhe më pak pak paragjykues, sepse normal të shikosh tani gjëra që ti nuk e shikon në përditshmëri tek femrat apo vajzat. Do ishte një gjë që do ishte një plus më i madh për Martin. Sigurisht, kohën kur unë kam bërë, le të themi, karrierën time televizive, Marti ka qenë shumë i vogël, nuk ka arritur të më shikoj. Më vjen keq edhe mua për këtë pjesën që Marti nuk tani që ka pjekurinë, maturinë dhe koshiencën e duhur për të më parë në një shfaqje në sken, unë për momentin jam të rreq nga puna, nga ta. Në fakt, tashmë ti je pedagoge tek Universiteti i Arteve, nëse. Më thuaj pak tani, janë dy fusha të ndryshme, megjithatë arti i bashkon. Po ty të mungon skena? Në fakt, unë shpesh edhe nga studentët e mi kam filluar në provimin e fundit madje bashkë me kolegen dhe me keshën ti me Këzetën, po e mendoja si një plan projekt që edhe të duat kërcej prapë, edhe të mund kërcej prapë në parë. Cile është arsyeja që ti vendose që sot unë do të merrem me baletin, do merrem nga jashtë? Në fakt, unë kisha kohë që mendoja even, nuk është se erdhi kështu krejt pa pritur. Kisha vitet e fundit edhe pse unë po bëja një po kërceja, isha aktive, por kisha to 5-6 vjetët e fundit, po e mendoja shkëputjen time nga baleti. Ne duhet jemi realist që baleti ka një gjët, ashtu si dhe sporti, e ka shumë shkurtër karjerën. Pra ti produktivitetin për të qenë një as, një yll, një balerinë e mirë, e shkëlqyer, me teknikat mira, ke një përcaktim moshe. Ti nuk mund të bësh sfidë, nuk e bën dot, nuk e sfidon dot, është e pamundur. Edhe unë t'jem realiste po sforcohesha, sepse më duheshe të përballoja me diferenca shumë të reja moshës, që fatmirësisht Zoti më ka falur një fizik të mirë, që për cilin nuk jam munduar kurrë. Vërtet duam të komplimentoj. Faleminderit. Nuk e kam problem që duhet mbaj një dietë për që në këtë formë, asnjëherë në jetën time. Por sigurisht është më e lehtë pjesa për të kuruar pjesën teknike. Kështu që unë them që njeriu fillon edhe kupton, bëhet koshient që ka një fillim, po ka edhe një mbarim të kësaj karierës, edhe e mira e mirave është ku ti karierën vazhdon në gjithë shkallët, nuk i zbret. Për mua është ngjitje sepse pedagoge, akademike, është diçka për cilën unë e quaj një hap për te karierës time. Është një përvojë shumë e bukur, cilën unë gjithmonë kam pasur shumë qejf, faktin që kam bëj me student. Ndoshta kjo më ka ndihmuar dhe vazhdon të ndihmoj edhe në marrëdhënie me Martin, ë. Marrëdhënia me të rinjtë që janë afër moshës së tij. Po të hap mendjen, dhe unë shpesh ja them se Marti ma thot, ju kujtoni se dini gjithçka, na e thot. Ju kujtoni dhe mendoni se dini gjithçka. Në fakt to kanë shumë të drejtë, ne nuk dimë gjithçka. Ne flasim nga përvoja dhe eksperienca e jetës tonë, pa diskutim. Ne fitojmë, ne përfitojmë shumë nga të rinj, nga fëmijët tan. Ky është një plus i jashtëzakonshëm, por unë mendoj që në prioritetet dhe përvojat dhe eksperienca dhe dëshirat e çdo prindi është që ne të mos i lëmë bëjmë të njëjtat gabime. Elona, çfarë të thanë kolegët kur vendoset të dije baletin? Do të thonë marrëdhëniet i ke, besoj akoma, si ti ke? Është e vërtetë. Ke dikë që mban më shumë marrëdhënie? Kam akoma, po thuaj se unë i përshëndes madje, po thuaj se me gjithë gocat dhe ish kolegit e mija, kam marrëdhënie shumë të mirë me të tëra, edhe flasë vazhdimisht, takohemi dhe për kafe. Ndërkohë që ne nuk mund të rinim pa të treguar një mesaj shumë të bukur që një koleg të ka dërguar. Vërtet. Je kurioze tash a është? Shumë. Dëftoj të ndjekësh. Shëndetje, Elona. Jam shumë i lumtur që po ndërhyj në emisionin tënd të jetuar. Dhe ishte një radhë shumë i mirë për të shprehur të gjithë falënderimet dhe konsideratën si një shoqe jashtëzakonshme që je për mua. Gjithmonë më sjell kujtime punën e jashtëzakonshme që ne kemi bërë bashkë me baletin që kemi realizuar. Ka qenë punë fantastike. Gjithmonë janë të bashkëlyera ato kujtime. U ne frymëzonin njëri tjetrin dhe ndërtuam vërtet një balet të jashtëzakonshme që thyem rekorde, që sigurisht që nuk janë thyer dhe vështirë se thyen, pasi punuam me shumë pasion. Ne frymëzonim njëri tjetrin dhe arritëm që një balet të kthehet çdo natë nga 5 herë, që siç është Zorba apo rituali i jetës që u pa nga mbi 40,000 spektatorë, apo ndonjë një natë verë që askush se besonte që mund të bëjmë datën e operës. Gjithsesi si kohët ndryshuan dhe tashmë ti ke marrë një status tjetër, ke vajtur në Akademinë e Artëve, unë të komplementoj
sepse vërtet ke bërë një zgjedhje të jashtëzakonshme pasi gjithë bagazhi dhe eksperjenca jote që mori ndër vite, tashmë do të shpaloset në edukacionin dhe mësimin e brezave të rinj për ta vazhduar stafetën që brezat ja lënë njëri tjetrit. Jam shumë i, do të them, gjithmonë e mendoj punën që kemi bërë bashkë dhe duke u thelluar më shumë, thashë po bëj edhe një, po përfitoj edhe nga rasti, po të bëj edhe një propozim. A je gati që të marrësh pjesë në baletin e fundit që un kam përgatitur në Molën Rrugë që do të jetë në Qeshorë, në Amfiteatrin e Tiranës? Të përshëndes shumë. Përgjigjen ma jep kur të takohemi. Nëse do mund ta japësh përgjigjen Nisharjan Sukniqi. Në radh parë jam shumë nderuar, evi që Arjani ishte ndër surprizat e kësaj ftese. Është shumë e vërtet, unë kam kujtime shumë bukura të fund viteve të karierës time. Vërtet kanë qënë tre balete shumë tjerë zakonshme, përpose dhe Carmina Buranës, që ishte dhe ndër fotot ritualin e jetës me të ndjerin dhe të ndëruarin artistin Recep Çeliku, koreografi tjerë zakonshme të Arjan Sukniqit. Në mbaj mend që kur Arjani erdhi koreograf, gjë e parë që më tha Elonta, unë nuk të shikoj dot ta në trup. Për mua ti je e stampuar për qenë soliste në pjesët e mia. Sigurisht është një vlerësim jashtëzakonshëm edhe. Dhe ai ti duhet ta mendosh mirë propozimin e tij dhe mos e i përgjigjen sot, po mendoje dhe ne presim. Unë them që do jem e nderuar dhe e privilegjuar të jem pjesë e bashkëpunimeve me të dhe punëve të tij, për më tepër që e njoh edhe aftësinë e tij profesionale, kënaqësinë. E falenderoj shumë edhe i uroj të njëjtën gjë, shumë sukses edhe ti në karrierën e tij. Pra është një po, me sa kuptoj. Pa diskutim që për pozitivitet e tij, po le t'ja lëm kohë. E lëm tek po. Unë ju falenderoj shumë që ishit këtu me mua. Marti, të uroj shumë suksese. Suksese në studimet e tua, vazhdo me rumë art, se mirë të bën. Elona, ne presim të të shohim sërish në skenë. Faleminderit. Suksese dhe si pedagoge. Faleminderit shumë të dy. Faleminderit. Ne do kalojmë në publicitet dhe rikthehemi pas pak.